Lushnja është një qytet në Shqipërinë qendrore. Ajo ka 58.200 banorë sipas censusit të vitit 2005 dhe është kryeqendra e rrethit të Lushnjës. Qyteti Lushnjës shtrihet në lindje të fushës së Myzeqesë, buzë kodrave të Darsisë. Territori zë një sipërfaqe prej 37 km². Bashkia Lushnje numëron një popullsi prej rreth 60.000 banorë. Qyteti është i ndarë në 8 lagje të organizuara në 5 rajone. Objektet e pushtetit vendor janë të vendosura në sheshin qendror, po kështu dhe institucionet kulturore, artistike, historike e sportive, si kinoteatri, Muzeu Historik, Biblioteka Publike, Qendra Kulturore e fëmijëve, stadiumi e të tjerë. Kinoteatri mban emrin e këngëtares së madhe Vaçe Zela. Stadiumi i qytetit të Lushnjës mban emrin e legjendës së futbollit lushnjar dhe atij shqiptar, Abdurrahman Roza Haxhiu. Në qytetin e Lushnjës ka një rrjet të tërë institucionesh arsimore dhe kërkimore kombëtare. Instituti i Kërkimeve Bujqësore, tashmë me emërtim të ri, zhvillon prej dekadash një veprimtari të gjerë kërkimore-shkencore me dobi kombëtare. 4 vite më parë aty u çel filiali i Universitetit Bujqësor të Tiranës. Gjithashtu këtu gjendet dhe shkolla e mesme bujqësore profesionale kombëtare, e cila është hapur dekada më parë. Përgjatë bulevardit kryesor shtrihet lulishtja e madhe e qytetit. Sipërfaqe të gjelbërta ka dhe në brendësi të lagjeve. Vitet e fundit, rrugët e qytetit janë më të gjelbruara me pemë dekorative të llojeve të ndryshme. Lushnja ka një pozitë të favorshme gjeografike, të kryqëzohen arteriet më të rëndësishme të komunikimit ndër qytetës. Autostrada veriu kalon pranë qytetit, nga këtu nis dhe rruga më e rëndësishme e lindjes Berat-Skrapar e mëtej.
Gjithashtu nëpërmjet rrugëve dytësore, Lushnja ka shkurtuar distancën me Elbasanin dhe qytetet e tjera të këtij qarku. Googla.al